Prej 10 ditësh në qytetin e Koplikut ka nisur fushata e vaksinimit kundër gripit sezonal. Kryevaksinatori në njësinë vendore të kujdesit shëndetësor Skënder Jacaj shprehet se ka patur një interes të lartë nga të gjitha grup moshat për të vaksinuar, ndërsa bën të ditur se çdo ditë aplikohen rreth 30 deri në 40 doza vaksine. Atëherë në momentin që mi fjalë morëm dhe njoftimin për marrjen e vaksinës, që zakonisht ka qenë gjithmonë na kanë pru transportu vetë instituti në kushtet maksimale, në kushtet mira. Kena fillu shpërndamjen dhe gjitha qendrave shëndetësore. Ashtu që vaksinë kanë fillu, vaksinë i fillan, kanë pas një interes. Në përgjithsi, kanë 30-40, por mundet me lviz kjo pjesa e kësaj, edhe ma tjepër. Por edhe në rrasë edhe nosha edhe plus minus, gjithmonë, pa thëmë, se nuk pëjemi shumë të sakt. Kryevaksinatori tregon disa ndër kategoritë të cilat janë më të këshillueshme për të marrë dozën e vaksinës. Kryesisht, dhe më thënë, këshilla është që të general të parë personeli shëndetësor, që thame që është në kontakt në mënyrën më kategori që duhet të vaksinohet, janë smurt kronik, smurit me këto metomore, gështat zana, forcat e rënit, personeli arsimor që janë të tjera, me i fjallë, këto janë pjesa që janë në risk, që duhet pa tjetër që të vaksinohen. Jaca i bën thirrje të gjithë banorëve që të aplikojnë vaksinat. Gjej edhe një rastin në mundësin që të ju bëjnë thirrje, që edhe të shkojnë sa më parë në gjithë që janë në shëndetësore, banorët e malësisë male, që janë dame, dhe për komunat të gjitha vaksinat, që të bëjnë vaksinë e gripit. Ndërkohë një interes të lartë vjen të ketë akoma nga qytetarët sa i përket vaksinimit kundër virusit COVID-19.